Gjykata e posaçme ka vendosur që të pranojë kërkesën e SPAK-ut duke lënë në burgish drejtorin e RTS-s Thoma Gëllçi, i cili u arrestua 3 ditë më parë për akuzën e shpërdorimit të detyrës në tenderin e pajisjeve teknike për kanalin RTS Agro. Në mbledhjen e zhvilluar me dyert të mbyllura, prokuroria Doloriza Musabelliu mësohet të ketë thënë se ish drejtori dhe tre anëtarë të komisionit të ofertave favorizuan një kompani në tender. Ajo tha se kompania e shpallur fituese nuk përmbushte kriteret dhe duhej skualifikuar që në fillim. Ndërsa avokati mbrojtës i ish drejtori Thoma Gëllçi, Dorian Matlia, pas seancës, tha se akuza e ngritur ndaj klientit të tij, shpërdorimi detyrës, nuk është kompetencë e SPAK. Shpërdorimi detyrës hetohet vetëm nga prokuroria e Tiranës. Ka ligji tepër të qartë të pjesë. Dhe një përfshirje të tillë, kaq e shpejt, jashtë kompetence, dhe me një masë ekstreme arresti me burg, sigurisht e pengon atë të ushtrojë drejtën e tij për të kandiduar as më tepër kur ai ishte në gjyq me institucionin pikërisht për të problem. SPAK ka hetuar prej shkurtit të vitit 2020 tenderin për blerjen e pajisjeve për kanalin RTS Agro me vlerë 86 milion e 908.550 lekë.